Mirë se erdhe, tani është momenti gatimit këtu në Vila 24. Mirëmëngjes, zonja Vjollca. Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithëve që po na ndiqni dhe do të sjellim sot një mënyrë tjetër të gatuarit të mishit pulës. Shumë i shijshëm. Do ta shoqërojmë pulën, pasi nuk bëhet fjalë vetëm për fileton, po për komplet pjesët e pulës, mix, çfarë të dëshironi ju, të kombinuar me finok. Finoku është shumë i ushqyeshëm, është shumë i pasur me fibra, ka shumë pak kalori, as pak yndyrë dhe është i mrekullueshëm për të rregulluar organizmin ton. I pasur me vitamina C dhe A, dhe pse jo, të gjithë ata që duan të mbajnë dietë, duke më përjashtuar mua, mund ta shijojnë, madje mund ta bëjnë kur dy javore pjesën e finokut. Tani përbërësit janë mish pule, mund të merrni një pulë dhe ndani, siç unë zakonisht, heq këto pjesët kryesore që bëj një gatim, i çfarë do, qoftë edhe pilaf, hallashi parçe, dhe pjesët e tjera i ruaj për të bërë një sup. Dhe unë kam marrë këtu kofshë, trash kofshë, pjesën e krave, me një qik mish të bardhë, dhe do t'i vendos në një tas. Duhen 3 lugë lëndë portokalli. Dy portokalla e gjys, mbasi gjysmën kam këtu 3 lëngë portokalli, duhet 3 lugë lëngë limoni, duhen 2 lugë mustard, ajo që t'i api shije, kjo janë pjesë e marinimit, është 100 ml uzo, provojë qik që dhe uzo ka të aromën e shishme të finokut, po, kemi një lugë trumës, kemi 2 lugë mustard, dhe po, 2 lugë mustard, 2 lugë sheqer kaf. Kjo pjesë e marinimit do t'i influencoj shumë dhe në ngjyrën që do të marri vetë mishi i pulës, duke mos llogaritur, pa përjashtim dhe shijen, krip dhe piper të zi. Tani, pjesën e marinimit ne do ta do ta përzijmë në një tas tjetër, ndërsa këtu në një tas është recita më e thjeshtë që keni parë ndonjëherë ju, të nxjerr këtu fringo, të prur ndonjëherë në emision. Vetëm se do një çik kohë që mishi i pulës të marrë aromën e uzos, aromën e portokallit. Dëgjoj, mund të bëhet edhe me mandarina, mjafton që të jetë agrume. Unë kam zgjedhur portokallin, mbasi e kam gatuar edhe herë të tjera dhe ka pasur sukses. Këtu do të filloj. Do të hedh lëngun e portokallit, 3 lugë gjelle. 1, 2, 3. 3 lugë gjelle lëngë limoni. 1, 2, kam qikë më shumë këtu. 3. Nuk e derdhim atë, na i ruaj, ja? Po. Hedhim këtu 2 lugë sheqer kaf. 1, 2 lugë sheqer kaf. I trazojmë së bashku. Kemi thënë gjithmonë, kur përdorim mustard, ne mustardën e neutralizojmë shijen me mjalt o dhe sheqer. Sheqeri kaf, të gjithë e dim që nuk është shumë i ëmbël. Dhe në përzirje me mustardën, 2 lugë gjelle, mustard, mjafton të marim një shishe të tilë në frigorifer, skadenca ka një kohë shumë të gjatë, dhe ne përdorim. Dhe absolutisht, ja, i mbyllim kapakun kështu dhe asë nuk myket, gjithçka është, ka menduar kompania që ka... Deri në fund të vitit është afati skadencës, kështu që... Bravo. Mund të përdorim për çdo gatim. Sepse bën një diferencë të madhe në shije, në fakt, të çuditshme, për pak sa i hedhim... Do të hedhim pak krip këtu. Bën një diferencë në shije... Pak piper të zi, dhe do t'i përzijem të gjitha së bashku. Nuk kemi hedhur akoma, nuk kemi hedhur uzon. Uzon. Shumë bukur, hidhe dhe uzon këtu. Pa frikë, 100 ml janë aty. Dhe u bë një pjesë e lëngshme. E gjitha kjo në funksion të marinimit të pulës. Të pulës. Që sigurisht e kemi thënë është mirë që të rrica kjo marinimi, pra ndaj thë që duhet të po. Ja, bre mirë që ma kujtove, nëse ambisa do të gatuajnë të nesërmen këtë pulë, e morën sot recetën, shumë bukur në dark. Të gjithë këtë punë, të gjithë këto përbërës do të përfundojnë kjo kytas. E mbyllim me
telefon dhe vendosim në frigorifer në ambient të freskët të marinohet gjithë natën. Nuk bëhet fjalë për një marinim 30 minuta, po për një marinim pak të gjatë. Ose nëse janë çuar herët në mëngjes, e marinojnë, e mbarojnë të gjitha këto punë telefonin në frigorifer dhe kur të vinë nga puna janë të gatshme për ta, se do të mjaftojë atëherë vetëm 55 minuta, 45-55 minuta. Sa të lajnë, të shplajnë, të regulohen dhe fura e ka bërë gjithçka gati. Atëherë këtu unë do të hedh copat e finokut, po. Do të hedh edhe copat e portokallit. Do të hedh një lugë trums. I heqim, portokalli duhet të jetë i larë, me ujë të ngrohtë, mirë e mirë, të jetë fërkuar me atë pjesën e qeses, për arsye se do ta hedhim në tenxhere me gjithë copat e lëkurës. Edhe kemi thënë shpeshher këtë, bashkë me limonin, të dyja ato agrume, janë të predispozuara të mbledhin shumë mikroorganizma, për shkak të ashpërsisë dhe poreve që kanë lëkurë. Ja. Sigurisht që për finokun kemi folur, kemi patur edhe insert për finokun, kur kemi dhënë vlerat ushqimore që ka si produkt, sepse kemi përdorur edhe në salat, e kemi përdorur edhe atë supën e shishme me finok. Po. Nuk ka qenë shumë e largët koha kur e kemi sjellë. Kemi bërë dhe oriz me finok. Edhe oriz me finok, por e kemi përdorur edhe në tavë. Me shumë përbërëzve të tjerë, jo vetëm finoku, por shoqëruse e përbërëzve të tjerë në tapë. Ja. Që një gamë e madhe e gatimeve të finoku. Shiko, nga një, nga dy, mund të ajdim edhe këtë finokun tjetër, në fakt 3-4 finok duhem, për 4 porcione, po, mjaftushëm. Dhe hedhim komplet marinadën që përgatitëm. Kjo është gjitha, marim tani dy lugë, dhe do t'i trazojmë që të fulloj mirë ajo pjesa. Do t'i trazojmë që të përzihet mishi, po. Mirë, vazhdojmë. Shi çfarë arome, ka një aromë të mrekullueshme. Po uzo ka, portokall, limon, finok, edhe finoku ka atë aromën e uzos vetë, kështu që ne ja kemi shtuar dozën e aromës edhe përmes 100 ml uzo. Ju shihni në ekran dhe menu, ne do të shkëputemi, zonja Vjosa, do të rikthehemi shumë shpejt, është vetëm një shkëputje e shkurtër kësaj radhe. Për të falenderuar bashkëpunëtorët tanë, rikthehemi shumë shpejt. Mirë se erdhët, po vazhdojmë me recetën, edhe në fakt për të shfrytëzuar këtë minutash të shkëputjes, ne vendosëm komplet tasin në frigorifer. Aq minuta e zëmë si kur e kemi vendosur për gjithë natës, kështu që unë po e marë zënja Vjolta. Po. E ne kemi një sistem ftohje shumë të shpejt, kështu që ka filluar shftohur. Duket që nga avulli që kam marrë pjesa e telefonit. E mendojmë, ambisat në shpi, këtë kohë duhet jetë gjithë natën ose gjithë para ditën. 8 orë, 10 orë, veç mirë i bënë. Tani, thash, e zëmë se ne kemi lënë shumë kohë, marim copat e mishit, gjithmonë kur ta vendosim në furë, nuk do të vendosim pjesën e lëkurës poshtë, po sipër, që të zverdhe të bëhet krokante. Furën do të ngrojmë në temperaturën 220 gradë fillimisht. 220 gradë? Po. Po, aq e kemi. Dhe do të hedhim të gjithë pjesën e marinadës, së bashku me kemi dhe një fëtë një shikë. Finoku, duke i alternuar dhe duke i reguluar finok, portokallë, finok, këtu, ja. Edhe këto gjethet jeshile të finokut, që janë si kopër, që gjajnë me kopër, po, edhe ato do t'i vendosni së bashku me fetat e finokut. Duke i vendosur edhe poshtë mishit, se dhe gjatë procesit të pjekjes, përsëri mishi përthith aromën, lëngun e perimeve, dhe pse aji kur nxehet e lëshon këtu, në tapë. Po. Ja. Vendosim dhe sopat e portokallit. Sopëm sot si më mes dhe targë gatimin e
e mishit të pulës. Megjithëse ka ti e thënë njerëzve se ka pafund receta. Pafund ka. Të gatimit të mishit të pulës. Ka pafund. Dhe edhe anvisata familjet i alternojnë mishin e viçit, mishin e pulës. Gjatë gjithë javës bëhet kombinimi dhe jo vetëm mish të kuq. Ndërkohë, lexoj pak menun, t'ja lexoj avisave gramaturën, e kemi në ekran. Pulë fure me finok dhe portokall, një pulë, 100 ml uzo, 3 lugë gjelle lëng portokalli, 2 lugë gjelle mustard, krip, piperizi, 2 lugë gjelle sheqer kas, 4 lugë gjelle vaj uliri, 3 finok, 3 portokaj dhe 1 lugë kafeje trumzë dhe majdanoz. To janë përbërësit. E kësaj tave që sa po e përfundoj, zonja Vjolca. Unë e provova në qik lëngun. Që shi e kishte, kishte uzo më shumë, apo portokall, përzirje me limon? Ka uzo, i ka të gjitha. Mendoj që shumë fare pak krip, shumë fare pak, tek pjesa e mishit këtu. Fia. Dhe majdanoz të freskët që kemi frigorifer, të cilin besoj se vetëm para se ta servirim. Tani e vendosim në furrë, pra e hodhëm dhe lëngun të gjithë. Duket dhe lëngu, s'ka nevojë fare të hidhim gjë tjetër sepse ka. Do të filloj të zjej fillimisht në furrë në një temperaturë të lartë dhe më pas do filloj të marrim ngjyrë edhe perimet. Dhe kam fjalën për finokun edhe pak portokalli, por mishi duhet të jetë i kuqërrent kur ne ta servirim. Okej. Po e vendos tani në furë për të pjeku, fillimisht tam 220 gradë fura, po varet nga qëfar fure kanë anvisat dhe nga koha e pjekjes. Ka përfunduar receta e parë, në pjesën e dy do të servim, do të shijojmë për të kuptuar shijen e rej që kemi sjell të gatimit të pulës, ndërko afrojmë në tryez për bërësit, ne vetëm i përmondim, dhe qëfar pune kemi gjatë shkëputjes. Gjatë shkëputjes, makaronat farfada, që janë makaronat si flutur, bëtë fjallë gjithmonë për makaronat. Gjithmonë të recetë që në sjellim të pastave. Divela, do t'i përgatisim sot në trajtën e një salate. Do t'i zjejmë 12 minuta dhe t'i lëmë të ftohen, mund edhe t'i shplajmë, nuk ka problem. Dhe do t'i kaloj pak, këtu kam 50 gram arra, do t'i kaloj, do t'i skuq për ndyrë gjithmonë. Do t'i pjek në një tigan. Po, si të kundrëpëm me stikat me të nëzirin ata aromën, jo t'i nëzim. Dhe do t'bëj gati domatet, qërshi, do t'i presë në gjysëm dhe djathin në copëzë. Këtë janë paka shumë si përbërës. Këtë pasin e kam lënë bosh për arsye se për të bërë atë pjesën e dresingut duhet dhe një lugë lëng nga lëngu i makaronave që do të zjej. 12 minuta para së pyma, të rese me qënë se aqë kështë bole zjedi. Jo, do t'i beqiku për para që të mëftohet. A, që t'jen të ftohta ose në regullë. Atërë, kjo është puna jonë për gjatë shkëputje, sepse ka hapsirë publicitare dhe hapsirë informative në News 24, ne do të takojmë në pjesën e dytë për t'i shijuar, për t'i serviru recetat të kjo. Mirë se erdhët në Villa 24, ju përshëndesim nga kënti gatimit, nga pjesa e dytë në fakt e përgatitje së recetave tona, ne i kemi bërgati, zonja Vjolca, më sakti ka bërgati të gjithë përbërësit e recetës e dytë, që është një salat me makarona, janë të shumëta në fakt, edhe salatat me makarona. Sot kemi përzjedhur këto në formë fluture, sidomos, sigurisht gjithmonë nga kompania Divela. I kam zhidur se më përqenë mua shumë. Edhe di që i përqenë shumë. Atere du të kombinojmë aksesorët për të bërë këtë salat, për të plotësuar makaronat, janë rukola që po thuaj se në gramatur do tjetë 200 gram makaronat, 200 gram rukola. Kemi 250 gram domate gjërshi, kemi, kam arë vetëm bishtat e një qepet njënë, kemi 70 gram djatë gorgonzola, 50 gram arra, një lugë lëng nga lëngu i makaronave të zira, kemi një lugë uthull, dy lugë vaj ulliri, uthull të bardhë, krip, piper të zi. I kam bërë gati vetëm për t'i montuar në një tas të vetëm. Këtu do të hedhë fillimisht një lugë vetëm, lëng nga lëngu i makaronave. E thamë që ishte edhe kjo përbërës. Do të hedhë një lugë uthull. Uthull e zakonshme. Uthull të bardhë, po. Do të hedhë dy lugë vaj ulliri. Vaj ulliri Altis. Me këtë paketim të veçantë. Për salata. Si gjithmon Altis i është
Përbërës si kryesorisht do gatim, se pa yndyrë nuk mund të gatuajmë asnjë lloj gjëje, ama altësi është ajo që ne kemi cilësuar si mbretin e tryezës për shkak të shijes edhe për shkak të vlerave ushqimore që ka, teksa ne e përdorim. Do të hedh pak krip. Pak krip. Piper të zi. Dhe kjo është ajo pjesa e dressingut, më mirë të themi. Të salatës, ku sigurisht do t'i japin shije dhe makaroneve. Po. E lëm këtu, s'ka përre. I kujtojmë anvisas që në furë kemi afoma tavën me pulje dhe me finok e me portokaj. Po, anvisa dhe... Se duhesh e ta zonja Vjolca, 50 minuta për t'u gatuar, kështu që ne sat në qërfa dhe tjetë... 55 minuta. Okej, okay, që tjetë plotësisht... Ne pa tjetër që do t'a nxjerrim deri aty ku ka arritur. Për trajton e fundit. Ja, këtu na bëhet një salcë në trajton e një kremi, ha? Rukola zakonisht bëhet me uthull balsamike, por me që ne kemi makaronat sot, unë mendova që të bëj këtë salcë. Tani, do t'i bashkoj rukolën, së bashku me makaronat. Janë ftohur pak, po mirisht e ishin akoma dhe më të ftohta. E bashkoj në një tas të vetëm. I hedhë edhe pjesën e qepëve këtu. Jo të gjitha. Një lukë do të mjaftonte. I hedhë edhe këtë marinimin. Dhe i trazoj në një tas tjetër, jo tek tasi që do t'i shërbeje. Dhe më thëmë, këtu bëhet thjesht marinimi, bashkimi i të gjithë përzve të salatë. Bashkimi, rukolën lartë, tharë, ha? Se i mësuar që makaronat i sjellin vetëm me salca, zonja Vjolca. Ja dhe një version i një salate të ftoht, që është një vakt i plotë për të marrë vlerat që i duen organizmit për gjatë një ditë dhe kaloritë që në nevojitem për një vakt, dhe hedhim tani të pjesa ku të servir. Tani do të hedh në një tas ku do të servir për familjen, a? Po. Dhe prandaj janë dhe këto dy lugë ekstra të mëdha për të marrë si cili në pjatën e vetë. Do të hedh domatet. Qep do t'jedhësh më, apo jo, i hodhe jo, në fillim? Jo, një lukë, mjafton, një lukë sa për... Kjo salat ka edhe arra. Sa për aromë, po. Tani e vendosë këtu. Po, sigurisht, në qëndër. Do të hedhë djathin, duke e prerë me duar, jo këshu me thikë. Kështë i thjesht, është i butë, gorgonzola gjithmonë. Po, djathë blu i thonë. Jep një shije të veçantë, po shkon shumë, shkon. Me gjithë se ne u sugjeruam anvisave këto ditë, jam në shkuar një kombinim perfekt i rukullës me lule shtrydhe. Po. Mund tjetë trendi i verës, për shumë në shije. Kombinim e qënëse dhe lule shtrydhe janë të stinës. Mund të kombinoni shumë mirë, jo vetëm të kombinoni rukullën me domatet qeshi, me këto qeshizat e vogla. Pomodorinet, por edhe me lule shtrydhe. Por në vënd të gorgonzolës për shumë, mozzarella. Me lule shtrydhet, po, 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 është e vërtet. është më delikate, ja. Tani hedhim dhe arrat. Gorgonzola shkon shumë arra, prandaj unë kam bërë këtë zgjedhje për këtë frut të thatë. është e vërtet, dhe ashtu vetë të kombinohen të dyja vetë me arrat, ka shije dhe veçanë. Dhe ju bëftë mirë, i vendosim lugët për katë se këtu. Si me ndonë, ta marim edhe tavën, me gjithë se nuk duhet të paktën si pas regullit të kuzhinës, që ne të hapim turën edhe më pas të vendosim prapë, me gjithë ato të abëjmë këtë gjë, për të atreguar anvisave, edhe atyre anvisave cilat nuk në kanë djekur, me gjithë se, se që kam një përshtypje që... Sikur janë pjekur. Jo, tani ne duhet ullim qik temperaturën. Por nuk është se ka përfunduar, për arsye se vërtit do të ketë një qik lëngë. Po, për të njyër pak. Për të njyër, por që shumë bukur ne këtë lëngun, mjafton që të marim në një grirëse qepe, dy nga këto
pjesët e finokut, edhe një qik lëng dhe në mikser. Ose... Ta bëjmë kremoze dhe të bashkojmë? Po, dhe bëhet si salës që mund t'ja hedhësh sipër. Ka shumë mënyra për të vazhduar akoma. Në trajton dhe bëhet ajo si krem, një krem pure. Po, edhe pak minuta besoj. Po, do dhe një qik, do dhe pak. Edhe ne do t'a kemi në tryes për t'a shijuar bashkë me sallatën me makarona. Shumë elegante, shumë e bukur dhe kam përshtypjen shumë e shëndetshme dhe e shijshme me gjithë përbërësit që ka në brëndësi, aq më tepër dhe këtu që vjen një aromë me është llogaritur që mos han bukë. Po, thash për ata që duan të mbajnë dietë. Po sallata, ja për shembull, kjo sallatë nuk do buk. Sigurisht, se ka pjesën e makaronave. E sigurt. Si kombinohen të dyja janë shumë mirë. Të dyja ha, shumë. Mund të mua më shijojnë makaronat dhe përdor makarona di vela, por dhe me një porcion shumë të vogël orizi mund të shkoj. Dhe mund t'ja hedhësh orizin të përsëri atë salsën që po them unë. Duke marrë dy feta finok, bashkojnë bashkë. Jo, vetëm lëng se ka aromën e portokallit, e kthe në blender dhe shkëlqysh. Ne këtu kemi përfunduar me të dyja recetat e ditës së sotme. Shpresoj që t'ju kemi ardhur në ndihmë anvisave që na kanë ndjekur, por atyre që nuk na kanë ndjekur, i kujtojmë që Balkan Webi është për këtë punë në rubrikën gatimi, mund t'i lexoni të gjithë përbërësit dhe të gjitha recetat që sjell zonja Vjollca, ishin shumë hapa një ditë për kuriozitet, sepse më duhesh një dy recetat të gatuaja në shtëpi, pafund, mjafton të klikosh te rubrika gatimi dhe dalin ato, lexo më shumë gjithë detajet e secilës recetë. Kështu që bëni tryezat e tuaja të shëndetshme, të mbushura plot me ushqime të shëndetshme, të shijshme që sjell zonja Vjollca këtu në Vila 24. E lexojmë edhe një herë për të fundit menun të sallatës me makarona për t'ua fiksuar mirë anvisave që për këtë sallatë kemi përdorur ne. Të paktë programaturën që shihni, 200 gram makarona di vela në formë fluture, 180 gram rukola, 50 gram arra, 70 gram djath gorgonzola, 250 gram domate qershi, një qep të njom, një lugë gjelle uthull të bardh, dy lugë gjelle vajulliri, kri, piper i zi. Kaq besoj për sot. Dhe mos harojnë anvisat para se ta servirin, ta freskojnë me çik. Po, shumë mirë që e kujtuam, sepse ajo është për në fund. Të falenderoj, shihemi nesër në këndin e gatimit. Vila 24 vazhdo në pjesën e tretë. UiFap është gjithmonë prezent në tryezën tonë dhe ne do të afrojmë këtu bashkë me dy recetat e përfunduara, sepse sigurisht do shijojmë dhe do konsumojmë ujin në fund. Do të takohemi në pjesën tonë të tretë për bisedën dhe për temën që kemi përzgjedhur, por përpara se të shkojmë tek pjesa e tretë, unë do të kuptoj përmes Malvinës së Versaçes 1969 se çfarë oferte vjen sot në këtë ditë të hënë, kështu që bëhuni pjesë e ofertave për të kujdesur më tepër për shëndetin tuaj. Takohemi shumë shpejt bashkë. Mirupafshim.